10 lulet më të bukura në botë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Lulja është pjesë e pikturave të thjeshta të jetës sonë, ka formën e të qenit të patëmet, përfaqëson bukurinë në pastërtinë e saj. Asgjë nuk mund të krahasohet me lulet në një vazo, pasi shton ngjyrën në dhomën tonë të ndenjes, ngjyrat e panumërta ose aromën e buqetës tuaj. Ka individ që madje po udhëtojnë larg vetëm për të parë lulëzimet sezonale. Më poshtë renditet për mbledhja e 10 luleve të bukura në të gjithë botën. Irisi. Nëse i hidhni një sy irisit, duket sikur një artist profesionist e ka dizajnuar atë me përpikëri. Kjo është arsyeja pse Claude Monet, një piktor impresionist, gjithmonë përfshin irisin si temën e tij të preferuar. Spërkatjet me ngjyrë vjollës, blu, të bardhë dhe të verdhë do ta bëjnë rregullimin artistik me të vërtetë të paharrueshëm. Lulja e qershisë. Ndërsa lulja e qershisë është lulja kombëtare e Japonisë, ajo është vërtet e dashur në të gjithë botën. Kur shikoni nga afër, petalet delikate të qershisë janë të mrekullueshme dhe ja vlen të shihen. Është sikur të jeni dërguar në një mrekulli të fantazisë kur shihni këto pemë me lule qershie. Jargavan. Njerëz të shumtë përfshin jargavanin në listën e tyre të luleve të preferuara. Jargavani është e njohur për ngjyrën e saj të ndriçme vjollës dhe skicën e saj të bukur të bardhë që e bëri këtë lule mbretërore dhe natyrisht prezantimin unik dhe petalet e zgjatura. Zogu i parajsës. Zogu i parajsës e merr emrin për shkak të asaj që duket. Ajo ka një ngjashmëri me një zog të ndriçëm shumë ngjyrësh, me një trup të hollë dhe krah që lëkundën. Zogu i parajsës ka një hapësirë mbreslënëse të krahëve për shkak të ngjyrave të gjalla blu, të kuqe dhe portokalli. Zambak uji. Zambaku i ujit është një tjetër frymëzim i luleve për artistën vizuale të Claude Monet dhe nuk është një befasi. Simetria dhe bukuria e kësaj lule rrallë shihen dhe ngjyrat e saj të ndriçme duket se kanë shkëlqimin e vet. Dahlia. Lulja dahlia është në dispozicion në ngjyra të ndryshme si roz, portokalli, të kuqe ose të bardhë. Ndër të gjitha ato lule është përfshirë në lulet më të mrekullueshme dhe të gjalla që do të shihni. Disa prej petaleve të saj kanë gradient të mrekullueshme me ngjyra, njësoj si të kuqet e ndezura që zbehen gradualisht në të purpurta të mrekullueshme ose të bardha të buta që ndriçohen nga kërcëlli i saj deri në maj. Lotusi. Nëse i hidhni një sy lotusit, duket se nuk është i vërtetë. Petalet e lotusit që janë të jashtme rrezatojnë me ngjyra të ndriçme të bardhë dhe roz. Stameni prej ari i vendosur në qendër jep një pikë fokale vizualisht, e cila e bëri të gjithë prezantimin së bashku. Madhësia e petales është simetrike dhe këshillat e saj të theksuara japin karakter dhe dimension të pabesueshëm. Marigold. Marigoldi i ndriçëm portokalli dhe i kuq është perfekt për t'u vendosur në një kopsht të gjelbër që mund të bëhet pamja më mahnitëse që natyra mund të ofrojë. Kur shikoni kumakun më nga afër, nuanca e artë e luleve bëhet më e pabesueshme. Kreshtat dhe petalet janë unike, ndryshimi i ngjyrës është i pasur dhe delikat dhe forma e saj i jep një bukuri hipnotike marigoldit. Orkide. Orkide dihet që ka veçantinë e saj në formë dhe ka kombinimet e veta të theksuara të ngjyrave. Krahasuar me lulet e tjera të cilat përdorin pikat kryesore dhe gradientet për kombinimin e tyre të ngjyrave, lulja orkide ka rregullat e veta. Ngjyrat e bukura kanë rregullime të paparashikueshme dhe të egra dhe gjithnjë kanë një rezultat mahnitës. Trëndafili. 10 lulet më të bukura në botë. Trëndafili bëhet lulja më e mirë sepse ka petale të mbivendosura dhe ka çurela elegante, ngjyrë të habitshme dhe ka ngjyra të ndryshme. Disa artistë portreti si Paul Cezanne, Pierre Auguste Renoir dhe Claude Monet përdorën trëndafilin në kryeveprat e tyre. Nëse po përpiqeni të kërkoni një buqet të përsosur për ngjarje të veçanta ose për të befasuar dikë tuaj të veçantë, asnjë lule nuk është më e mirë se trëndafili.